Atëre, kemi kohë që duam të bisedojmë për tërginet e moqme shqiptare. Si gjë që, dhe temi është një perlë në memorien e popullit tonë, në strukturën shpirtërore e popullit tonë. Është libri Mitur Shkutelit, nuk janë balada dhe legendat originale, po janë të ritreguara. Do nërë si të përfiderosh një babagjush që pranë vatrës, ullet me fëmijët dhe i tregon legendat e rënda, balladet e rënda të popullit e ti, dhe i tregon aq bukur dhe i bën aq shkrifët, sa të përcidhen 100% do vënë tek shpirti i fëmijës. Në këtë mënyrë, them që nuk është vetëm një nga pasurit më mëdha letësish për fëmi, por edhe më tepër, sepse këtë libër e marrin dorë edhe të rriturit, jo vetëm prindit që o tregojnë fëmijëve, që ja u lexojnë fëmijëve, kur ata akoma nuk janë në shkollë, por nuk besoj se dhe të rriturit lexojnë legjendat dhe balladat originale. Sepse janë të rënda, janë, domthonë, gjuhën mund ta kenë shumë të lokale, dhe mund t'jetë shumë vështirë edhe për të kuptuar. Ndërsa ke libri Tërginet e moqme shqiptare, ti e merr komplet të gjithë përmbajtjen dhe bukurinë atyre. Duket sikur është një libër divulgues, ashtu siç ndodh vazhdimisht që i divulgojnë librat e mëdhej, domthonë kur i bëjnë për publikun, por është bërë aq i bukur sa mund të thuash që është balladë legjendë më vete, domthonë kur e lexon. Për mua, domthonë jetën time kjo ka një histori, sepse unë që në vogli jam rritur me një libër që më duket se ka qenë i Arif Gjilit, dhe me ilustrimin e do legjinalit, Trimat i Udbinës quhet. Unë kam atë libër, por është prishur, do një gjatë kohës, ishtë gris kopertina, etc. Po është i libër i mrekullueshëm, dhe ajo mua më ka ushqyer, pas e dhe nga dalë në tregu odhë libri i Tërgimit dhe moqme shqiptare, të ilustruar nga Gim Faja, ilustruar shumë bukur, në ka ushqyer shumë, do më vitet të tëra, do në ato Tërgimit Barnezi, do në grafikat e Gim Fajës, dhe ndërkohë kisha mbaruar akademinë dhe përpara se të bëja tërgimin e moshës shqiptare, kam bashkëpunuar me Qemal Haxhi Hasanin për të bërë balladat popullore shqiptare. Atje ishin, si më thënë, këngët origjinale. Dhe kam bërë shumë vizatime, bites ai cikli vizatime ka shkuar edhe po bitu në Paris, kur është bërë një panajir i madh me ilustrues nga gjithë bota. Dhe ndoshta Brigena Çabej, domethënë kur mori detyrën nga redaksia për të bërë librin e Mitrushit, më zgjodhi mua që të bëj ilustrimet. Donin me bë disa ilustrime, domethënë për disa tregime, për disa ballada, por unë i thashë o Brigena, e kemi ndorë që e kemi, hajtë ta bëjmë të gjithë librin, me gjithë ilustrimet, unë do përpiqem që të bëj të eci shpejt me to. Dhe, sigurisht, Brigena ishte dakord, ra dakord edhe redaksia e librit, ke shpje botuse. Dhe kështu doli libri, në atë kohë ishte një libër do në luksos, le të themi, ishte me një kopertinë shumë të mirë, do më ishte me një shtyp shumë të mirë, do më sigurisht me parametrat e kohës, pati shumë një honë, dhe ndërkohë, unë akoma nuk ja dija, si me thënë atë, qa kisha unë në dorë dhe qa bëra unë, e kupton, do më me vite unë fillova të ndjeja atë, që pas kam lënë një gjurmë të mirë. Unë i qova në një ekspozit këto ilustrimet e mija,
Atje mora dhe çmimin e parë për veprën më të mirë të vitit, arteve figurative. Pastaj gjithë ky cikël, përveç një 4-5 vizatimeve shkojnë në Galerinë Kombëtare, sot është pasurie e Galerisë Kombëtare. Me kalimin e viteve sigurisht gjërat edhe vjetrohen. Dhe unë një ditë duke shkuar në për librari, pash librin Tregimet e Moçme, të ilustruar nga Gim Faj, të ribotuar. Dhe më lindi ajo dëshira, pse mos ribotohet edhe ajo që kisha bërë unë me ilustrimet. Edhe bisedoj me vajzën e Mitrushit, me Atalantën, që sot fatkesisht nuk është mes nesh. Ram dakord ta bënim dhe e kemi bërë me parametrat më maksimale do në që mund të bëhen sot. Sigurisht, një libër është tjetër lloj libri, është shumë luksos. Neve bashkënuam për këtë, do në ishte i grupi, ishte dhe Elzana Golli dhe Mali Pleshti, dhe është bërë një botim jashtëzakonshëm, shumë i mirë. Nuk kaloi shumë, mori dhe çmimin e parë të bibliografisë, çmimin e Lumos Kondo. Por ajo që më bëri mua më shumë përshtypje, dhe pse unë jam më i gëzuar, është që librat që bëjmë për diasporën, po e ribotojnë librin, jo të gjithin, po 10 balladat më të mira në dy gjuksha, do më shqip greqisht, shqip italisht, shqip frekisht e tjera. Do më përfitoro që këj libri do të shkoj edhe fëmive, të cilët janë larguar nga Shqipëria, të cilët lindin dhe jashtë, e kupton. Por më e bukura është, jo se do njihen këta, por ata në bank e kanë edhe një shok grek, e kanë edhe një shoqe italiane, e kanë edhe një shok francez, apo anglez, dhe do t'ja japin librin, sepse janë fëmijët janë kurioz, do t'ja japin librin, ata do ta marrin, do ta lexojnë, dhe kanë rastin të tregojnë që ata po vinë nga një vend i cili ka një kurrikulum të pasur. Do nuk është një vend shterp, nuk është një vend i vrimëzez. E kupton siç duan shumë vetë ata paraqisin domosht si një Shqipëri pa vlerë. Por atje edhe ata shokët e tyre do shohin si më thënë një bazament, domosht ku është mbështetur domosht gjithë struktura shpirtërore e shqiptarëve. Një nga, sepse Shqipëria ka shumë, ashtu siç në Francë për shembull ai ka këngët e Rolandit, ashtu si për shembull një grek ka pjesë nga mitologjia e tij, ashtu si italianët kanë pjesë nga mitologjia e tyre ose popull gjermanik me keltët e tjerë të tjera. Domethënë ka një linjë paralele që ka hecur dhe në atë kohë e cila vazhdon edhe sot. Kjo më gëzoi shumë mua. Dhe më kujtua filmi General Gramofoni, kur vinte ajo pllaka dhe nga një anë të dëgjoj ato kabate përmetit dhe në pllakën tjetër të vinte muzika italiane. Jo për cilësinë, por mendja e zgjuar ku shkon, domosë si mund ta përhapësh një gjë. Kjo ishte një histori e shkurtër, thjesht për treguar publikun për të ditur se për çfarë gjë do flasim neve sot. Sigurisht këngët originale, jo çdo kush i këndonte, sepse e para duhet marrësh mend me qindra vargje, nuk i mban dot mend, e kupton. Janë disa njerëz që janë specializuar. Dhe sidomos atje në Verinë kemi këta lautarët. Lautarët të cilët si më thënë janë si figura të shkëputura nga ajo kohë, duke sikur kanë mbetur në atë kohë, pa ata përcjellin tamam ata që duan bëjnë. E bëjnë vetëm meshkujt, do më femrat nuk e këndojnë, ose të pak të në ato kohë kur këto ishin në kulmin e tyre, e këndojnë vetëm femrat të cilët ishin burnesha. Dhe bësh, do më në vind të miku në shtëpi, atër t'ja këndojë ato trima të ju të binës, i këndojë këngët mikut për ta sajdisur. Ajo gjë që i ka ndodhur Odisejt, për shumë kur ka shkuar kjallë kinohu, e kutonë, ose kur shkoj që u këthyre në palatin e vetë, do më që kishte s'kishte lautar, pa ti kishin aed, që ueshin aed, këta që ishin këngëtarë shëtitës, këta që mbanin mend me qindra e mira vargje, që edhe i ndryshonin rrugës, dhe kupton që të merrin atë shkrimin, atë më fal, të dhënë atë originale, s'kishte shkrimin atëre, dhe ata dhe mund të ndryshonin, si më thënë. Po kështu ka ndodhur në Europë, në Europë ishin trobadurët, ose menestrelët, edhe këta ishin këngëtarë të cilët këndonin këngët bëmat e heronjve.
dhe themi që i mbante princi i afër në oborin e tyre apo i mbante domthon i pari i vendit. Domthon ishin njerëz të cilët ishin të preferuar që jetonin dhe ushqenin po dhe shëtisin në qytete, siç ishin këta menestrelët. Libri fillon shumë bukur me balladën e Rozafës. Dhe dje, po, se vazhdimisht më shkon e çoj në përmendje, dhe dje po kujtohesh e thash, ore, si e ka filluar shumë bukur me Rozafën, sepse ai në fakt nuk është thjesht mit i Murosjes, ai është mit sakrifice. Dhe të gjitha gjërat kanë filluar me një sakrificë. Do dhe ky libri që ka një godinë të tërë, një arkitektur të tërë me tërgime dhe balladat e veta që tregon, edhe ky fillon me sakrificën. Fillon me balladën e cila është nga më të vjetrat, është një balladë e le të themi arketipale. E kupton, e cila mbas kësaj ballade, pastaj vijnë legjendat, pastaj vijnë edhe bëmat e trimërisë së heronjve, siç është Skënderbeu, siç janë tregimi i Skënderbeu dhe vdekja apo Skënderbeu dhe Ballabani etj etj. Edhe këngë dashurie që përfundon fusish plaku dhe Vasha etj etj. Kë ka zgjedhur, Mitrushi ka zgjedhur legjendën e Rozafës. Në fakt, janë dy legjenda. Është legjenda e Rozafës dhe legjenda e Urës Bunës. Janë identike, bëhet fjalë për tre vëllezër, të cilët ndërtonin kështjellën edhe urën, ditën dhe ushëmbe natën. Mi po, shumë interesante që po të mendosh, kështjellë është vertikale dhe është maskullore, nga pikpamja e simbolit. Ka energji maskullore. Ndërsa ura është femërore, është e harkuar. Ajo që ndodh për shembull po të shohësh ti edhe kisha dhe xhamia, që kanë dhe element maskullor, e cila është ajo minareja apo është ajo vendi e kombanorja, por është dhe elementi femëror, ajo pjesa e tavanit, pjesa e kurbuar, ajo pjesa e harkut të madh, e kupton? Ky ka zgjedhur të pjesën maskullore. Është e njëjta gjë. Këta tre vëllezër sigurisht preokuposhin, i vjen po tregoj pak për publikun, e kupton, nëse nuk e di, pavarësisht që e di të gjithë besoj, vjen në një plakë dhe i thotë që prisë këtu do të bëni një sakrificë. Do është shumë interesante që guri i cili është inert, i cili është pa gojë, i cili është pa fjalë, do të kafshoj mishin, do të kafshoj atë që është gjallë, që të mbahet, se ndryshe ai nuk mbahet dot. Që normalisht supozohet që buri luan, muris luan, ato luanin aman. Edhe duhet të fusë një burë, po duhet të fusë një grua brënda. Dhe plaku i tha, nuk duhet i thuash, nuk duhet i thoni grave tuaj, se kush do vi, e këtë do të tjallë sjellit. Pa e gjithë në sjellit drekë në juve, ajo duhet futë në temelet e kadas. Sigurisht, dy veta nuk e mbajtën fjallë, do në shumë gruan, po këtë treti do në më shumë se sa që do në gruan. Ky nuk i tha të shojës vetë. Dhe kur e pa, sigurisht era pika, kur e pa që pa ofrojmë atë sinin me gjëra për të hëngrë drekë me këta, etj. Edhe e morën dhe e futën në themele. Ajo i bërë një kërket që dha ma lini syrin jashtë që të shofë djalin, ma lini dorën jashtë që ta përdhelë, ma lini këmë të përdhelë të tu në djebin, ma lini gjirin që ta ushej, etj. Etj. Dhe më shumë interesante se është midis të vdekurve dhe gjallëve. Dhe më nuk ishte vdekur absolutisht. Dhe më është midis gjallëve, dhe më që ti jetoj një gjë, e ku të në shmitis të saj botës vdekur dhe botës gjallë, dhe më është një urë, është një lindhë që i bashkon në këto të dyja. Por neve duke biseduar për tregimet dhe moshën shqiptare, unë nuk kam ndërmend që të ri si një profesor i letërsisë që të shpjegoj se ç'është tregimet dhe moshën shqiptare, se ato sot kanë i vënë në shkolla, nuk diskutohet. Po mua më pëlqen shumë që të hej disa paralele, që këto figura, këto lloj marrëdhënies, këto lloj simbolesh janë identike me ato që kanë ndodhur edhe për vendet e tjera, në legjenda, në bëmat e vendeve të tjera. E kupton, dhe mua do më pëlqente domosht që të kalonim, të hapim disa paralele, të shpjegonim diçka dhe të tregonim edhe çik për fuqinë, se çfarë fuqi ka ky mit, sepse që ka kaq i rëndësishëm gjanën. Sigurisht neve shqiptarët jemi mësuar me mitet e sakrificës, me tregimet e sakrificës, sepse sigurisht populli jonë është, le të themi në ato fetë mëdhaja, është edhe kristian dhe muhamedan. Dhe janë njoftur me sakrificën e madhe që ka bërë Abrahami për djalin e vet, Isakun. Ndërkohë që muhamedanu thonë që është Ibrahimi që ka dashur me therr, si më thënë, djalin e vet, Ismailin. Është po njëta histori, do nuk ka ndryshuar,
E kupton? Pamërsisht që bëhet fjalë për dy drejtime të, të ndryshme, do më në është, le të themi, në thonjë za Zoti që ja kërkon që për të parë besnikrin e ti, thot, mere e there djalin. E kupton? Kjo kishte një djalë, qoftë Ibrahimi, qoftë Abrahami, një djalë kishin. E kupton? Dhe ku e tregon atë vendosmërin, bilës ka dhe shumë piktura, do më që e merë kokën e djalit, do më bëhet ka dhe që taferi, a i thot, bolë, thot, i të rejtë dorën, i thot, jo, thot, se ke atë delen atje, thera të qëngjin atje që ke. Pra ndaj ka ndodha e që bëhet për pashë, për qëngjin, për kurban bajan, se është tinglimi i hershëm i kësaj, i kësaj njarje. Mi bërë shumë interesante që neve, fjallën sakrificë neve gjithmonë e lidhë me atë një gjithë të shenjtë, një gjithë e cila ka të bëjë do në me një strukturë shpirtërore shumë të lartë të njeriut. Në fakt, fjalla sakrificë, e më tonë, edhe po ta marrë për në kuptimin e saj të hershëm, sacer në latinisht, të thotë, e pjesa e ndarë, e që pjesë e cila ndahet, ndahet nga bota profane, si më tonë. Do në në jetën tonë të përditshme, ti këtë mund ta gjesh edhe në tavolinë e shtëpisë tate. Domthon, sipas traditave që babai është i pari i shtëpisë, është thylla e shtëpisë, e kupton? Dhe nëna gjithmonë i ka vënë pjatën më të mirë babait, pjesën më të mirë të mishit, pjesën më të mirë të asaj të drekuarit, e kupton? Ajo është sakro, ajo është sacer, ajo është sakrificë, do të thonë që bën gjithë familja, e kupton, për babain. Do të thonë në këtë mënyrë, kuptimi i fjalës, do të thonë për të sakrifikuar, është fare i thjeshtë, do të thonë që ti do heqësh diçka. Ajo që thonë që në ditë të caktuara, do të thonë kur janë këto feste të mëdha, duhet heqësh diçka edhe për të varfrit. Do nuk mund ta konsumosh ti gjithë pasurinë tënde, gjithë bukurinë e pasurisë tënde, po një pjesë duhet t'i japësh atyre. Ajo është e shenjtë. Ajo është pjesa e shenjtë, ajo është pjesa e sakrificës që bëhet. Sigurisht, po të shkojmë edhe tek lufta e Trojës. Për para se të nisëshin në këto anijet, do në kur mblodhen gjithë ushtritë e Akejve, e kuton për të shkuar në Trojë, me komandan Agamemnonin, e kuton. Nuk frynë të erë fare, dhe ngenë me ditë të tërë, ngenë në tjemi, po ti e di që ushtarës shullën, e kupton, fillojnë dhe mërziten, fillojnë dhe bëjnë dhe zulume, e kupton, atere Kalkanti i tha Agamemnonit, si kuj plaku që i doli tre vlezërve tek Rozafa, i tha dhe jota, duhet bërë një sakrificë, i tha, më thua i tha cilë do gjë që tjetë, edhe fëmija im si kur tjetë do t'a bërë sakrificë, po tha, fatkesisht fëmija jotë, e Figenia. Edhe e sigurisht, më bëhajt të ashtë me shkatru do në familjen e vetë, po do të bënde. Dhe e bëri, e mori e Figenin, na u lidh, dhe e qoj në altar për ta therur, si edhe Abrahami, si edhe kjo atë Rozafën. Dhe doli ajo përëndeshe Artemisa, i tha jo, tha ke aty një sorkadhe. E ku të njitë mone zëvëndsojnë. Interesant, ke miti jo nuk zëvëndsohet. Do vi ajo që do sakrifikohet, dhe ajo do futet atje. Ajo gjë e pas, ajo do futet. Nëse këtu të zëvëndsojnë. Ndofta është momenti i kalimit që sakrificat njerëzore fillojnë së kushojnë se qëni dhe transformohen, do më në i bia ati tjetit, i bia të kafshës. Në këtë kuptim them, ta që mund të them dhe kotë, mund të jetë kjo jona, mund të jetë me vjetër, në këtë kuptim mund të jetë me vjetër. E dhe më, ku nuk prishet sakrifica. Po ti këshu ke edhe një përëndi Gjermane, që është përëndi e që soli Gërma Truni, Odini, është përëndi shumë e madhe, e cili për t'i dhënë diturin njerëzve, sakrifikoj vetën e vetë, u varë me këmë ke pema, me kokë poshtë, aty poshtë ishe një pelkë dhe aty u shfaqin Gërma Runike, atje ku kanë dalë këto gërmat, ajo gërma e sesve, tjera tjera, ande i ka marrë Hitleri, do mënë që janë, si më thënë, shkrimi i shenjë, shkrimi i masë, po u dash ka një sakrificë për të shpërndar shkrimin, dhe të themi. Ka, për shumë, legenda tjera, për shumë, si që janë ke vëndet keltike, që është shumë e bukur që flitet për një gjigant që quhet i mirë, është e pa përkthyer, quhet e lezohet e mirë, dhe shkruhet me y, i mirë, që është i mirë, i cili nxori gjigan nga sqella e vetë, dhe këta e vran të jatin, do më në sakrifikuan për të filluar që të hapi bota, do më që të ndërtoj bota konceptuale, të mbaj kështjela e Rozafës, le të themi, do më pra ne po heq një vizë paralele, do më të mbajt bota, do të thot që
flokët e këtij u bën pyë. Gjaku këtij ju bën lumej, domon gjithë limfat etj etj. Domon në këtë mënyrë kockat e tij u bën gurë. Domon në këtë mënyrë u ndërtua bota. Si dhe panguja në Kin. Është e njëjta gjë. Edhe panguja në këtë mënyrë domon sakrifikoi veten, e coptoi trupin e vet, e kupton? Dhe të gjithë coprat e veta u ndërtuan dhe ndërtuan botën konceptuale. E kupton sepse ky ishte domon thjesht në botën simbolike, domon ishte shumë thellë, shumë themel. Dhe këtu duhet që të dinin degët, që të dinin frutet dhe e bësh vetëm nëpërmjet sakrificës. Po kështu ka ndodhur në pothuajse gjithë mitologjinë në këtë mënyrë fillojnë, domon vritet babai. Të tërë. Bien fjala nëse ne flasim për këto legjenda që kemi këtu poshtë, domon bota i konsideron legjenda domon thjesht greke. Bota fillon me një kaos, një errësirë e madhe, e kupton, dhe një nga perëndit e para ka qenë Urani. Dhe kur delu djali i Uranit, don Kroni, i pret babait organet gjinitale, dhe ai nuk prodhonte më. Ishte Kroni ai që bën të mosh koha, se Kroni, siç është kronometri etj etj, domon është koha vet. Nga Kroni pastaj vjen Zeusi. Ka historitë e veta, unë nuk do zgjatem atje, dhe Zeusi e merr babain e vet, Kronin dhe e fut në përsirat e thella. Domthon kudo që të shkosh ti të shofrish një lloj sakrifice. Do nuk ka absolutisht asgjë që nuk fillon me sakrificë. Mor të gjitha mitologjitë e botës fillojnë me sakrifica. Domthon do pak gjak. Ajo gjë që bëjnë shqiptarët, sidomos te nëpër fshatra që therin kafshën. Tani therin pulën, se çfarë do therin, do se therin do data. Dashi do therin pulën, therin e gjithë vogël, e kupton? Ngul edhe një flamur shqiptar atje, e kupton? Edhe që ti mbahen themeli, do më përfitoro. Tashti vjen ajo që nga Rozafa, që futej nusja e shtëpisë atje. Tani theret pula e shtëpisë. Do më fillon dhe squllet kjo botë arketipale, si më thon. Por ngelet ajo, sigurisht ngelet si më thon themeli. Dhe shumë interesante se si thershin dikur kafshët me brirë. Kafshët me brirë shumë interesante në krahasim me kafshët e tjera. Mirë, po brirët janë shumë interesante. E kupton të gjithë figurat me brirë në histori, po mund të flasim një çikun poshtë, janë në figura shumë më dhaja. Do të mbyll të pjesën e sakrificës, do të thën edhe në botën tonë rreth prerja apo syneti është një sakrificë e vogël. Do më është raporti që ka vendosur dikur, le të themi, para 2000 vjetësh, do më ke ebrejt apo ke popujt e arab, kur bënte synetin ai vendoste një vulë në trup për të thënë që unë jam i joti, për të thënë Zoti unë jam i joti. Dhe ishte vulë e dukshme. Është vulë e cila nuk prishet siç na prishen e karta identitetit, ajo nuk prishet ajo ri, është e njohshme. Mi po është një sakrificë si ti po heq një pjesë të trupit tat. Ti do thuash po jo, çfarë sakrificë është kjo? Është sakrificë, domthonë në kuptimin e thellë, simbolik kjo mund konsiderohet domthonë sakrificë. Sakrificë për vendosje një lloj beslidhjeje. E kupton? Kështu që ky miti i Rozafës që kemi neve, apo jurës bunës, do më përtëtuar të i strukturën që ndryshmërinë e tjera, në themelet të do të vendosësh pikërisht atë gjën e ndarë për ata. Bje fjala, përshur në Bibël përëndit, kur kërkon të i bësh sakrifica, se thoni ata, më bësh sakrifica, për nuk e dunë gjithë mishin ata, mishin hajnë juve, të shëj, unë duha dhjamin e zorve, atë që romakët e që momentum, dhjamin e sipër dhe dua që ta digjni dhe këta e digjin dhe ajo prodhonte një herë shumë të një herë të mirë për ta dhe ke Odiseja ti e shefat e ku shkon Telemaku të gjithë perëndit mbiteshin si misat e lisit atje domon që të merrnin erën e dhjamit të djegur po dhjami i përcaktuar është çdo dhjam në trupin e njeriu dhe ata thonin sa kën se ti e merr dhjamin do të vras do të vdes. E kupton? Ishte e ndarë për ta, dhe kjo ishte sacer. Kjo ishte ajo sakro, le të themi që e kanë në gjuhën e tyre. Kjo shumë interesante ta mendosh, do që ata mishin nuk e donin, ata nëse hani mishin, ata donin atë. Dhe është interesante që diku, nuk e di, kur kanë zbitur kozmonautët, thanë, atje si për binte era mishi djegur, kur një mu ka për shumë përshtypje. Se si duket kur ata dinin atmosferë, dinin më fal jashtë anijes kozmike dhe ju nin brenda, ikin tutën, mi ajo
pluri, coplat e lëkurë, si lëkurë a qarëprit, ato binin erë të djegur. E kam lezuar në 2-3 vëndet dhe më ka bërë shumë përshtypje. Dhe këta që supozohet që janë ata të zbriturit, sigurisht ishë mësuar dohen me erën e universit, me erën e kosmosit, me erën e asaj që ide jashtë toke. Dhe pra ne donin të riprodhoj edhe njerë këtu. Edhe ishë fanatik, ja? Ishë fanatik, nuk të Leon Nikolaj. Njëna dhe njëna e tjera të shumë të mda, përshumë është legenda e Kostandinit, ja? Që është gjallja e personajit për të mbajtur fjallën e dhënë. Dhe fillon shumë bukurë, ajo, originali, thot, 6 dhe 6, 12, e 13 Dorontina. Shumë e bukur do, mënyra se si e fillon dhe. Nuk është vetëm Kostandini, por është edhe legjenda Halil Garis. Është po një të gjë, le të themi. Do më thëmë që Dorontinës donte që t'i dilte e fati, ishte pa martuar me 12 vëllezërve, dhe Kostandini ishte dakord që ta martonte me një trim që ishte shumë larg, shumë male kaptuar. Mi për nana thoshte prita që si do ma qosh vajzën atje, sepse unë një vajzë kam, unë e dua ta kem pranë vajzën. Tha mos u bë mëra këto, ta sjellun sër duash ti, do ta sjellun vajzën. Do t'i që vdesin të 12 këta. Edhe një ditë për ditë është nëna qo dhe ndes nga një qiri në varin e Secilit, ke Kostandini ndesit 2. E këtëm si me thonë Kostandin që më bërë, e këtëm. Më dhe fjallën e nuk e mbajtë e fjallën. Dhe natën, do, këtë qojnë në varë. Kjo është një bitje, ditë gjithë, kuptohem, kuptohem, por ne, për të shqyrë që bisedën tonë. Gritë nga varë, edhe plaga e varë i bëtë kalët, tjera, tjera, hipën kalët këtë dhe shkonë dhe gjenë motërën, atje duke lozën. Atë, nuk e di, në Gjermanika, apo në Franca, nuk e di. I thot e më Kostandin, pas ka ardhë, thot, për të mirë ka ardhë, thot, që s'kojtë vishim e robat mira. Më pashtu si që e tha, hajte, i thot. E morë hypi motër në kalë edhe ustuan gjithë natën. Pa e është një shpeci tjetër, shpeci që kosmike, se themi, shpeci a i shtajnit. Se është do muaj me kalë që të vishë. Vjen Kostandini, arin ke fshati, arin ke shpia, i thot, kjo motër që janë shpia, drita në byllur e tjera tjera. Kjerit, së kështë drita tëra. I thot kësa një shko të akojnë nërë, në thot se unë kam qikë pun duke dhe rezat. Edhe kjo shkon. Në kutonë kjo, kësa jetë përsëri në. Kjo shkon, edhe kjo i thot, o në nërë, dhe, i thot, ku që timi? Dorontino, i thot kjo. Qa Dorontino? A, tjetra është në thoqina, e kutonë. Po që Dorontini ti, më, kush të soli ti? Soli Kostandini, po spiga që së bje, Kostandini ka vdekur. Dhe vdikin të dyja, e kutonë, për atë. Ashtë një miti jashtëzakonshëm, po ta shofësh, pse? Nuk ka përfshirë një gjë. Po që është mitet e tjera paralele, thuhet që në Hades njerëzit e humbin memorinë e tyre. Nuk kanë memori kur shkon në Hades. Dhe unë po them për shaka, po s'është shaka, që Des dhe Hades, e kupton, Des, vdes që kemi ne dhe Hades që është vendi të vdekurve, shqip tillon fiks. Do, është Des, është vendi i të vdekurve. Ati e humin të gjithë memorien, Kostandini, jo vetëm që s'u memorien, por e vënë dhe zbatin fjalin që kishtë thënë së jëmës. Do më dhe është përsëria i komunikimi me botën e jashme, me botën e gjallë, si që kishtë e Rozafa, që u muros, vdishë atje, po mbanë të kontakt me botën e jashme. Dhe Kostandini këtë lojgje, bënë, do më kjo legend, këtë lojgje të tregone, këton, sepse ata e humin, si që humin përshëmë kur pinin ujke, lumi, leto, që të leton dhe nga trut e kokës. E këto në mitet ashtëqyrë të greke, si që du me thënë. Dhe Kostandini, pikërisht, këtë ka pjesën e më të fort, do më thënë që ka memorie atje ku është. Sigurisht, ke edhe vënd e tjera, përshmë, ti ke edhe Odisen, i cili hynë për takua Tirezjen, për të marvesh për rrugën e ti, dhe që takon dhe nënën. Edhe nënën ti ishe me memorie, këton, për s'ka të bëjë, do fëta mund të jetë më e vjetër, si me thënë. Sigurisht, se janë kënd të para, do që thonë, Omeri i Verber, pra që i ka bo, apo i ka mbledhur, këtë unë. Dhe ata kishtë, dhe a jaksi, kur i del kishtë. Edhe këj Akidi, kur takon Akidi, në përshumë Odiseja, andej, ke bota tjetër, bjes ati ka një gjërë shumë të dhimshme, do Akidi që në i tha, mos shkon të trojë, se do vdesisht që një ri,
Edhe ky tha, më mirë, nësa po shkështroj, ti ke përdek, nësa këtu ke për të bërgjysh, për të rishkëtej. Edhe tha, jo, dhe shka e tjerë, të ngeri lavdia ime. Kur takoj Odisena, i tha Odise, i math ke qenë dhe atje, tha, në botën tjetër, i math edhe këtu i pari. Tha, Odise, tha, unë atje më mirë vitje, më rojtari i kotecit pulave, për shte me fjalët e mia, apo ti e më të ruaj derrat, se sa të ri këtu, të vashma jo. Do në që ti kishka një botë plotë njëra, dhe të bishë një botë që ishte një mukë tira, këtu se ku bje mjerë gula. Do në, ka dhe momente që kanë dhe ata memorje, dhe shë të soja, por të formuluar e kanë që po hyre në atë botë i skeme memorje. E këtu në, u tjesht po bëj një paralelizim për tërguar se ku janë të pikat e kontaktit, do në, ku takon, si më thëmë. Po t'i këshu ke, më shumë, në testamentin e rritë, ke ngjallin e Lazarit, i cili kishte 3 ditë vdekur, edhe Marta dhe Maria, motra dhe ti, lutën Krishtit, thonë aman, thotë mësues, në e shpëtë dhe vlajnë se ka vdekur, edhe kjo e ngre, e shpëton, dohën. Vetë Krishti ka ndodhë që t'ishtë një gjë e tilë, dohën, si pas rëfimeve të asaj, dohën, shkoke në botën tjetër, edhe u kthek edhe nga bota tjetër. Si pas të thënave. Unë dikur në 92 që kam qenë në Itali, rastësisht ke miku im gjeta një libër, atëherë për doktor Modin. E kupton që kishte shkruar për njerëzit që ktheheshin nga bota tjetër. Unë sot e kuptoj që ajo mund të jetë një traumë shumë e fortë, por që kishte fakte interesante, është përkthyer në Shqip para disa vitesh, domthonë që pacientët në spitale, e kupton, iknin, e kupton, dhe fluturonin nëpër spital, nëpër dhomën tjetër ai shikonte doktorin, e kupton, dhe kur ta thonin Ore, ku i di ti këto gjëra? Po unë aty isha në sallë, isha bashkë me ty. Dhe që në me sallë më ti ishe i vdekur, i tha e ti ke... O, ju pashë, dhe, ishte vërtet që i mbatë në mëndë, i din dhe gjithë gjëra, se që ndodhë unë të nuk e di, se që ndodhë. Me i fjallë, ajo që ndodhë në botën reale, ka një korespondencë me atë botë për cita neve po flasim. Por në Hades nuk është kolla që tysh, do më ke kjoj vëndit të vdekurve. Sepse në Hades i mund tysh, po për dalë nuk del dot. Por ka heron që kanë dalë, interesant. Ka heron, si që është dhe Kostandini jonë, apo Alil Garia jonë. Orfeu, për shumë, një nga këngëtarët më të mdhej, që kur këndon të Orfeu, dinin delfinën nga deti, zbute i luani, qëngji afro i ujkut, edhe nuk e hante, kupton se dëgjoni këngën e jashtëzakonshme. Duan ishte ajo bukuria, si vetëm muzika universit, muzika e natyrës. I dike shoqja, erudice, shko në Hades ajo, ky e pëshoj këngën, mi po përfituro, bota ra në atë gjëndin e zymt, ra në mjergull, si dhe Akili që i kjeti mjegu dhe zimtësin atje poshtë. Dhe këta të thanë, përdo da se do gëzërnëve të që në këtë jetë. Këta kërë i tha përëndis madhe, i tha, shëko, tha, unë, tha, duhet shkoj ta marrë gruan time të anëzjeri jashtë, ta shpëtoj nga jo botë atje. E ta kërë, po mi më dakor, ta përneve, kjo gjë nuk lehoat, do është një prishje regulli, këta. Atë që i prishë i Kostandini edhe Garia. Por vetë me i kushta nuk të këthesh kohën mrapa, që të shofës të qoqe. Edhe, këshu ndodhë, këj hynë. Mosaroqje dhe këj Kostandini kështë kohën të mbulluar dhe motër e sotë, o Kostandini, pse nuk e këthenin, pse nuk të shofi që kësyt, të qofë pak se bje e radhe dhe. E këtën, këj nuk e këthen dhe kohën. E këtën, e mbajti zotimin deri në fund, nuk e këtheu. Nësa këj nuk e mbajti zotimin duke dalë, interesant si prishën gjerët rrugës. Ta duke dalë, e mori e rritishen, nuk e shiftemi, po në i momentin e fundi ku për dilte nga kryka e Hadit, tha, ore, se mos po bëjnë gjiro koto në këtu në bulevartë, ore, ta këthe njërë kokën, ta shofë ka arda, jo. Këthe u kokën, e u shduk. Interesant e shumë, në banë që nuk mund ta prekësht do të thelbin. Thelbi nuk arrijet, maja nuk arrijet kur. Duhet të rishë në periferi, duhet të i vishë rotu, afrojë këndrës, pa afrojë me rrathë të vejgjil, ndryshet ti e humë. Edhe po ta pjusë shtjetin, ti thurë, në tërgoj qik për pikturën tale. Ore, në tërgoj qik për... Nuk e tërgoj në dotë. Ku e di unë të tërgoj aktin e krimit? Ku tërgoj dhe të akti krimit? Do të ashofësht e urudicë në syrë që të fillojsh të tërgoj shatë, ndërkohë ka ikurëve. Ose orë në drejqësit, kur ti shkon me rrulluar nga orë në drejqësit,
Ajo ora jote që do rregulloj, që bën tik-tak, ai do ta zbërthej, ai s'bën më tik-tak. Tik-tak bën kur e rregullon ai, pastaj. Domthon ka një distancë, duhet mbashi distancë për këtë gjë. Ky nuk e mbati dot. Kështu ka qenë Herkuli. Herkuli shkoi në edhe ai u ofrua Hadesit, kapi Cerberin prej koke. Ai kishte tre koka, se ja kërkoi mbreti. Ky e mori dhe ja çoi mbreti. Ky tha, "O, ma largo ato, thëj, ti qenë e frikshme." Do një qenë me tre koka. Mi po di çdo ajo, te ishte i rojen nga fe, dani të gjithë deku i dani për jashtë, bëj një zallamënie e madhe, do bashkohesh të gjallëve të vdekurit, do ishte një bot zombi. E kupton? Do prishe i rregulli, si më thanë. Shumë interesante ajo, do prishe i rregulli. Dhe këy pastaj e ktheu atë, si më thënë, në Cerberin. Po, ajo që ka qenë më e bukur që mua më ka bërë përshtypje, domun kur vajza e Demetrës, që është perëndesha e tokës, e rrëmbeu mbreti i nën tokës, kjo fillon dhe kërkonte vajzën e vet ulla. Më në fund shkon, jep leja që shkoje, takon vajzën e tjera dhe lejoj që ta kishte 6 muaj sipër dhe 6 muaj poshtë. Ajo gjë që ndodh, për shkak kur lulzon natyra dhe kur vdes natyra, kur është pra vera, dimri vjeshta etj. Çfarë bëri më përshtypje? Këtë e këshilluan i than, mos ha kokrat e shegës, sepse ndryshe i e pushtuar atje në botën e të vdekurve. Interesant, sepse e lidhin shegën, e këton e lidhin me atë, me botën e të vdekurve. Se kanë kuptuar, e kuptuar, por gjithse si është një gjë, jashtë zakonisht e bukur. Donë, pas ka një kusht që ti duhet të ambash mëndë, se ndryshe ti nuk funksionon, shkon dhe vdeset e ti, dhe unë për gjithmonë. Kjo pjesa e ringjalljes është një gjë, për shembull, le të themi është tema kryesore e njerëzit. Njeriu në orë vlarë nuk do të vdesi. Unë nuk du me vdek. Du me t'jem tokë përjetësisht. Së për që e farë me vdek, me ikë nga kjo botë. Po të tjere thonë, po jemë se edhe gjethja prishet edhe bie, edhe pema, rrë të gjithet e t'kalbe, ne jemi njerës të ndërtuar me tru, edhe tru është për tej dimensioneve. Unë e kam shpjeguar njerë të, por nuk kam dëmën ty ka i thellë. Dhe kjo, po duhet të them që njerës dhe kam pasur problem këtë gjë. Dhe ku e kanë manifestuar dhe që, si me thënë, e manifestojnë pak sa gabim tek mumjet, ato që gjënë në sargofage. Sepse ata vërtet kanë parë këta njerëzit e ardhur nga yjet, si shtojnë. E kupton, të cilët vdisnin këtu, e kupton, dhe shkonin atje dhe ngjalleshin atje. Në përmjet mënyrës e hibernimit, ti e hibernon tje. Dhe ajo që ndodhë sot që thotë, më ngri sot mua se du ngjallë ma 25 vjetës, sepse ndofta mu të rritët jeta e njeriu, e kupton. Dhe ata duke pas që këta i fusin në për sargofag, këtu kosmonautit, e kupton, ta pretendonin që edhe këta do ikni dhe futeshin ke piramida, nuk e di se çfarë bënin. Do më nishte si më thë një manifestim i zbehet i asaj. Po në fakt, si se vërtet. Aty i ke mumja, s'ka nikur, asë njëri nga ata s'ka ikur, aty i ke të kapsuluar atje. Po që ta kënë parasysh edhe njerëzit që po flasim, ne, po të qofë është një film udhëtarët, që është një anije, e cilë është konë në hapsirë për të shpëndar fare në njëri ju, dhe ishin të, le themi, të hibernuar, do më ishin një sale madhe, le themi, kokë me afusim, 5.000 veta, të si të flinin. Dhe pa dashje njëri të prish mekanizmi dhe u zgjua. Dhe që mos ishte vetëm, ky Adami i kësaj anijes kozmike, hapi edhe valvolat e një eve atje që ishte që të rinin bashkë me njën e tjetërin. Dhe ndërko, këta vdiqen, ndërtuan një parajs të tyre në anije, po vdiqen, ndërsa ta, si që kishin një nga toko, pra ta kishe kalu i javë, për këta kishe kaluar 60 vjetë, 70 vjetë, e këto dhe ishin plakur e këto. Me i fjalë, ideja e ringjalljes është një ide e cila shkon njerëzve, sepse njerëzve kanë frikë vdekjen. Pra ne e thonë që shko, bëj të mirë në këtë botë, që kur shkosh në botën tjetër. Frikë është e gjitha, jo. Asnjëri s'e di se çfarë është bota tjetër, asnjëri nuk e kupton, e kupton. Pavarësisht që ty të kanë ardhur mitë, legjenda ato, të cilat flasin dhe për atë lloj bote. Ëh?
Kështu që ky miti i kjo balada e madhe e Kostandinit, domthonë jo më kot është një balada e fortë edhe që njerëzit e përdorin dhe e kujtojnë vazhdimisht. Sigurisht njerëzit thonë, po nuk e kemi vetëm ne, atë kanë edhe popujt e tjerë, dakor, të kemi pjesën tonë. Nuk i intereson fare. Neve popujt kemi qenë, vëllezë kemi qenë, afërsitë kemi qenë, një rasë kemi qenë, një farë kemi qenë, e kupton? Unë po marr atë çana që ngjenë ajo që tregohet shqip nga lahutarët tan. Ato marr unë. E kupton? Ajo mua më intereson. Një nga gjërat të cilat më ka bërë shumë pushtypje ka qenë edhe le të themi ajo linja dy fishe që kemi neve aty. Linja dy fishe do them që neve kur flitet këtë trimë të Urbinës flitet për Mujin dhe Halilin. Që këta ishin dy vëllezër. Muji ishte vllai i madh, ishte i fuqishëm edhe Halili ishte vllai i vogël. Vëllezër të cilët të gjitha bëmat, domthonë kur dilin në gjuhë të tij apo se kur bënin punë trimërie, na shkonin bashkë. Pavarësisht që kishin edhe në një gatshmi me njëri tjetrin se mua nga një herë për shembull e nëm vlerëson të Halilin, e thonë të mërritë se ti e që një vogë, si shbejnë me vlezit e mdhej, e kupton me vlezit e vejgjel. Mi po Halili shpëtoj murin, muj, shpëtoj edhe trimat e mujit, e kupton për të thonë që për të dosë, unë se mi vogër, e kupton esenca ime është esenc kreshnik, unë nuk e mi vogër, e kupton. Por kjo linjë paralele, pa mërësi që nuk është kaq imponuese, si çdo jetë për këto që po të them unë për mitet e tjera, kupton, prapë është një linjë dy fishe, do nuk e ka bërë me tre vlezër. Ata kanë një motë që quhet kunja, po janë dy vlezër të cilët bëjnë trimërim. Linja dy fishe ti mund ta gjesh kudo. Linjën dy fishe. Do më kjo plus minusi, pohimi, mohimi, lartë, poshtë, para, mrapa, gjatë asmajt, etyra, dhe unë, është kudo se gjithë bota konceptuale në këtë mënyrë përhapet val, si me thëmë. Tjeke botën dy fishe, tjeke që më parajs, ka Adami dhe Eva, njëri mashkë në tjetër femë. Tjeke njërin Kain dhe tjetërin e ke Abel. Ose ke Izakun dhe Ismailin. Ja? Janë linjën pare që kanë tërtuar historinë, pra ne po ti përmënd. Ke Mojsiun dhe Aronin, Mojsiu i cili ishte bel batsuk, që merte ligjet dhe Perëndis, po nuk e tregon dhe, nuk e thoshte dot faraonit dhe vinte Aronin vllajën e vet, sa ishte i rrjedhshëm, a i ishte kështu që dinte të fliste, si me thonë, por nuk bëj dot, po si për kjo linjë dy fishe, është interesante. Shumë këdhe krishin me Johan Pakzorin. Doan ti kudo, po të hedhë sytë, për shumë ti do gjesh linja dy fishe, për shumë Kastori dhe Poluksi, ku Kastori ishte i vdekshëm dhe Poluksi ishte pavdekshëm. Gutan, i cili e shkëmben me vllajën e vetë që të ishin gjysmën e vitit ishin bashkë dhe gjysmën e vitit mos ishin bashkë, le të themi. Domthonjë njëri të vdiste pas ata zvonson te tjetri. Interesante se si mendja njerëzore do ta kombinoj, do të bëj këtë tabel shau me këtë dyshe. Ajo që ndodh gjatëm që ke gurët e bardhë dhe gurët e zi. E kupton, aty zhvillohet e gjithë si me të struktura konceptuale, atje del e gjitha. Pastaj ti mund ta bësh 3, mund ta bësh 6, bën sa dush pastaj. Rëndësi ka që është përthën, si më thënë. Po ti ke Remi dhe Romulin, do që ndërtuan Romën, që ishin në bijat e Vestaleve, që ishin në... Se të gjithë këta kanë një lloj gjaku, si me thënë, hynor. Do nuk janë kështu që këta kanë ardhur si kot në këtë dynja. Këta kanë ardhur për të bërë bëmat e tyre, janë njerëz të fortë, janë njerëz të fuqishëm. Ajo që më bën mua më shumë përshtype, ti ke Hamletin, ke dy vlezrit, që një vla helmoj vlajnë tjetë, i hodhi helm në vesh. Ashtu. Me fjarë është të mbushur historie njërzore me linjën dy fisha. Shumë, atë që thonim, kjo është partizani, kjo është balisti, edhe Lozi Kalamajt. Policë, kusar, Lozi Kalamajt. Këtonë, sepse linjën dy fisha, nuk e kjo hikën do të pak të linjën dy fisha. Por ku e ka jehonën e vjetër kjo? Kjo është shumë interesante, që Perëndit, në thonjza, ose ata që zbritën, bite e yjeve, lindin qift, gjithmonë. Linde djalë vajzë dhe martoshin, si që Ozirisi me Izisin, apo Seti me Neftin. Donë, ishe një loj incesti hynor, si me thënë, i lejuashëm, i pranuashëm, gjë që zhvilloj nga njerë dhe ke këto, edhe ke popujt e brejnë, do më që mos ta shpëndanin pasurin, ato martoshin brëndën për brëndën vetësyre, që merte vajzën nga baba, jo nga nëna. Edhe në Egjipt, po që është faraonët, ku martohen me motrat e tyre nga baba,
Akoton, ishte e lejushme, ishte e pranushme, sepse ky miti i vjetër funksiononte. Prandaj kjo linja dy fishe, domon gjithmonë e ka qepur këtë lloj kostumi, këtë lloj historie njerëzore. E ka qepur tërkohës, si më thon. Dhe ka dëftuar domon situata të jashtëzakonshme. Këtë që kemi ne me mujnë me Alili që nuk them se është shumë e dukshme, e kupton, por gjithsesi është jehona, si më thon ai këtyre. Një nga gjëra për shumë që kanë to, ke mitë, ke balladat tonë, janë edhe këto takimet të cilët ty të ndryshojnë jetën. Do, ti e një qenje e thjeshtë, qenje njerëzore, si që ishe muj, muj ishte bari i lopësh, këj muj, këj i madhi, këj i të meshmi, ishte bari i lopësh dhe këj shkonë, sëpse i humi lopët, këj shkojnë dhe gjithë fëmijë që po qanin, dy fëmijë që po qanin, e këtë dhe këj tundë. Fëmijët. Dhe zbresin zanat, e thonë, o, ti na shpëtove fëmijët tonë, sepse po qanin. Qa kërkonin unë? E tha, do pasuria, do fuqia. Po, tha, fuqi duha se ku shkojnë fshatë, tha, mua më talin ato atje. Ashtu i tha, po, ajde, pinga që më shionë, edhe edhe një qumësh, një herë, dy herë, tre, tha, më pasaj bolë. Për të thënë, do ta i fuqishëm sa he ta mbash, nuk e mban dot më, e kupton. Dhe mua i u bë i fuqishëm, kur zbriti fshat pastaj i merr, ka të më shpullë gjithë të çonë të lagjes, si më thon. Do të thënë to ky është një takim shumë i rëndësishëm. Do të thënë që ato e merr nga një pozicion dhe e ngren në një pozicion tjetër të lartë. Këto lloj kontaktesh, po ti shikosh, e kupton, ndër shumë histori të tjera, do të ke shumë të i ke shumë të, si më thënë, të dukshme. Bie fjala, po shohësh testamentin e ri, ti ke Marien që takon Gabrielin, e kupton, dhe i engjëlli Gabriel, ky më këmë si Zoti, Gaber El, se ai nuk është emër i përvetshëm, por është Gaber El, ky që vjen, e kupton, në emër të Zotit, ky i thotë, gocë do lindësh i çun, e kupton. Edhe lind Krishtin, e kupton. Mi pa jo, jo, vetëm që ka si më thënë, ka ngritur një nivel, si më thënë, jetën e saj pre nëne, o, ka bërë gjithë këtë lloj kristianizëm i cili është përhapur le të themi në gjithë botën, e kupton, që është një fetë më të mëdha sot për këtë takim, vetëm për këtë takim. Po ti ashtu ke takimin e Sarës, po kështu me angjëllin. Sara 90 vjeç. Edhe ky tha Abrahamit, ti Abraham që na pritet etj. Të falenderojmë shumë, e kupton. Do jesh baba i një populli sa yjet e qellit dhe sa rëra e plazhit. Sara është 90 vjeç, edhe Sara qeshi. I tha, pse qesh Sara? E këtë për të reguar që rrugët që dim neve, ose të Zotit si pas tyre, nuk janë ato që të mendon ti. Edhe ngeri shtatë zënë Sara, edhe lindi Ismailin, ato i Zakun. Po kështu Elisabeta, nëna Jan Pakzorit, ishte e madhe në mosh, nuk e di 60 vjeç sa ishte. E kupton që kishte burin e kishte kryeprift, Zarien. Dhe kur edhe Maria, që ishte në bark me Krishtin, e kupton shkoi tek Elisabeta. Ai ishte shtatzën për vete, e kupton? Kjo ishte gocë e njom, 14 vjeç, ku diun 15 vjeç sa ishte. Ai ishte 60 vjeç, 70 vjeç. Domthon këto takime krijojnë një kontakt që ti ta ngrenë më njëherë nivelin e do ku ti je. Domthon ti nuk je ashtu si ndodhte ty, që ti rrugës takon njëri. A kërën dhe thejmë mentorin tënë, profesorin tatë, mësusin tatë, edhe ty të ndryqonë komplet, por me kaqë të ndryqonë, me kaqë, vetëm i goditje, se ti mund t'esh gati, e kërën, ti mund t'esh gati, ajo gjithë që ka ndodhë me mund dhe me Petrën, Petrë Zhejnë, bje fjala. Unë isha kopësht, e kisha plot humus, e kërën, një farë ishte ajo, kërën. Nuk është se unë po recitoj Petrën si papagall, unë i mora atë pjesë më të rëndësishme, e kupton, atë dashurinë që më ofroje i mua për vendin, për të kuptu vlerat e vendit tim. E kupton, në këtë kuptim ndodhin vazhdimisht, ose për shumë Arturi dhe ky Merlini, ky Arturi i Anglisë, mbreti, e kupton, si pas legendave, Arturi i tavolinës së mullakët, takon Merlini ishte magjistari, ishte ai, kupton, dhe ai i tregoi atë shpatën, e kupton, si më thënë të Excalibur. Po kështu dhe vëllezrit e Rozafës edhe vëllezrit e Urës Bunës, plakun takuan ata. Ai plaku ja çoi në menje, që i tha, "Ore, doni më mbajtë të që ta ndërtoni." Po, shkoni fusni një nga gratë Mojsiu, ku shkon për shumë në mal, që takon një jafë vend, takon në ato... Aje bëri Mojsiu, që ishte një Mojsi, një qoban atje, këm zbathur, e kupton, edhe bëri, si me thë profetin më të matë një populli, e kupton. Edhe i dha ligjet, e kupton.
Hecte me, Mojsiu, hecte me të rrugu, si që hecim neve në jerë, ne të dy në bulevard, kur takohemi dhe bëm qik mua bet. Kështu hecte a ime për rëndin, dhe temi. Domo, këto takime kanë qenë shumë, kanë qenë shumë të rëndësishme. Ajo gjë, për shumë që kanë dollë, që nga njerë këto takime, si edhe fatkesira shumë më dha. Për shumë, lë Paridi takoj dhe ato tre përëndeshat, domo, që hodha jo molla, molla e kuqe, dhe shkruje me e bukra ta mari. Zjati dorën Hera, zjati dorën Athinaja, zjati dorën Afrodita, kur kishte birnonë t'ja u shkullte mollën nga dora, unë jam më e bukur thoshte Sicila. Edhe thonë, "Ore, shkojmë këaj Pariut, këaj Paridi, këaj Bariu, se Bari janë të gjithë ta është interesante se janë Bari, e kupton?" Dhe këtë shkoi dhe i tha, "Ja dha Afroditës." Sigurisht më të bukur se ai, se Afrodita ishte perëndeshë e bukurisë, njëra të ofronte dijen, siç ishte Athinaja, a tjetra pushtetin, siç ishte Hera. Do sa kjo ishte e bukur. Dhe atje e hëngri Dërziu, sepse bukuria e Afroditës shëmbëllente me bukurinë e Helenës. Dhe ky ran dashuri me Helenën dhe bëri ato zullumin e madh pasaj, domon siç e tregon legjenda historike, le të themi. Domethënë, këto janë, si më thënë, takime të cilët ty të japin të ushqenë në mënyrë tjetër. Atë gjë që bën Odiseja. Nuk ka udhëtar më të madh se ai që ka takuar pafund. Qiklop ka takuar, Qirshe ka takuar, kës ka takuar, Shilën dhe Karipti ka takuar, donë, demat e djelit, të gjithë, dhe prandaj jeta ti është shumë e pasur, aventura ti është shumë e pasur, do më është tamam rëfenja njeriut, do më ne të jetën tonë, neve udhtojmë dhe takojmë njerëz. E këton, gjatë rrugës, ne i humbim njerëzit, ca për vdekjen, fizike të tyre, ca për zënjet inatëshore që zjen me njënit tjetë dhe ndahen, por gjurëmët se cili nga ne i lë tek njënit tjetër, i se përten, dhe takimet janë shumë të rëndësishme. Po këto janë takimet më dhaje që këto të trondisin në mënë, si me thënë, themelet e një populli të tërë. Po kështu janë, si me thënë, legjendat tona janë të mbushura dhe me figurat, ja, si që janë figurat e zanave. Se janë të pastra. Ka zana janë të ndame, ka zana të lumeve, ka zana të ujrave, të domo të liqeneve, ka të maleve, ka të pyjeve. Zana dhe male quhet orë. Orë është shumë interesante, kanë lidhje me fatin. Çam ka bërë përshtypje mua pa zgjatur shumë. Ka bërë përshtypje që kur martohej muji dhe çoi ato, si më thën, krushqit. Ta mëri shumë shumë. Tho që njëri përshoni se këtu janë është lugu zagëna, me këtë kujdes, ato janë të ashtë. Edhe njëri që rezumë në qarta, më këndoni, tha se e kam kaluar këtu, dhe këndoj dhe ja merja këndë duke pira ki. Edhe fillon këta bëjë zullumë. Tha në zanë shkoni qëtësori që ka do atje, i këthyë në gurë. Dhe u bë një heshtë e varri. Do atje ku duhet të një të guri me edhe vajzën, rozafën, këtu i këthyë në gurë me magjinë e tyre, dhe themi. E po mu i thot që orëpsis po vjen nusja, vetëm nusën e lanë gjallë ata, vetëm nusën. Po shkon mu i, e kupton, më nusja i tregon që fuqin këta e kanë ke dhit, ato kishin tre dhi briarta, dhe shpëtojnë. Do po kjo i kap dhit, e i tha, nuk ja u liroj dhit, po së më liruat ato krushit. Dhe ato i liruan, i këthyen nga guri, i këthyen nashë. Po ti ke dhe e pralla, jo, bëgroshe e fjetur, këshu është, që bëhe dasë më e madhe, e kupton që vjen ajo e paftuara, që bëhe si shtrik, e i thot, i malkon, edhe i bëngur, vedu ku të vita puth i princi, dasëm ishte dhe ati interesant, dasëm, e të gjithë ngrin, do ngriu koha, do në koha shkoj, si me thënë, qëndër të vetë, nuk ishte më zhvillim linear, pasaj shkon princi, kjo shkon ke kjo e bukura e fjetur edhe kjo e puth edhe pasaj çdo gjë fillon edhe është tamam si gjiri i asaj që do t'jep të gjithë fëmijët për ta mbajtur gjallë. Është gati e njëjtë gjë. Por ajo që më ka bërë përshtypje më tepër, jo me prallën siç është kjo, që më ka bërë më shumë përshtypje është me gorgonat. Edhe gorgonat tre ishin, siç janë tre zanat, ishin tre gorgonat. Gorgonat sidomos Meduza që ishte me frikshme, që dikur ishte një vajzë shumë e bukur, e kupton? I kishte flokët për e gjarpri, ajo po të shifte në sy ti ngurosëshe. Dhe kishte ngurosur shumë trima që kishte shkuar ke Gorgona për ta vrarë atë, se bënin gabim e shifrin në sy, e kupton? Atë gabim që zbëri muji, që nuk shkoj tek ato, po e mori në rëmjet trastis
në thojnë se ato gruas që kishin kapur ato, ajo i tha që shikon se zanët kanë, këtu e kanë Chelsea. Edhe ky Perseu, kur shkon për të varë Gorgonën, e pa ke pasqyra e mburojës ti, e pa që po, kur po i afroi dhe që e gjuajti me shpatë dhe i preu kokën, e këtëm duke pa direkt në sy. Domthonë, duhet domthonë gjithmonë për të pasur një lloj distance. Dhe kjo lloj distance është njësoj, siç është tukaj muj, është njësoj edhe tek Gorgona. Por elementi që të ngrin është një element shumë i fuqishëm që i bashkon të dy. Unë me këtë dua të them që gjithë gjella në të gjithë botën është bërë me të njëjtat gjëra. Po njëra ka një qik piper më shumë, tjetra ka një qik, nuk di, spec djekës më shumë, e kupton. Por është ndërtuar me të njëjtat dhe unë për këtë du të rëgoj, të loj linje paralele unë për këtë dua të rëgoj, që këto nuk janë prallë legjende që janë vërtet shumë të bukura, po janë të thella, do në kanë një themel. Atëherë një nga legjendat më të forta, unë kam gjenja 2-3 legjendat të forta këtu, një nga legjendat më të forta është legjenda Gjeri Rezalis. Është edhe një legjendë si medaljon për shqiptarët, të gjithë e përmendin Gjeri Rezalin. Është lufta e trimit që kishte marrë plag dhe del në mbrojtje të motrës vetë, se bajlozi që kishte ardhur donte që të ushqej me vajzat e reja, me çikat e reja, edhe me djemtë e ri. Dhe të gjithë që dilin bajlozi, ai i mundte, bajlozi i zi. Dhe ndodhi për shkak që Gjergj Rezalia çon nga shtrati, e kupton edhe pse ishte i vrarë me do në kishte shumë plag në trup, shkon edhe e mund bajlozin. I gjuan me topuz, e kupton edhe e mund. Është shumë interesante lidhja që kemi neve ke Shën Gjergji, i cili vret kuçedrën për të mbrojtur Virgjëreshën. Gjergj Rezalia që është edhe Kristian edhe Muhammedan nga e emri Gjergj dhe Elesa Lia, i cili mbron Virgjëreshën, do më mbron motrën e vetë dhe e vret, si më thënë, bajdozin të lojë dragoj, dhe të Gjergj Kastrioti Skënderbeu, i cili ruan vëndin e vetë, e këtër për bësh një paralelizm, ruan vëndin e vetë nga gjithë sulmi i bajdozit otoman, si më thënë. Neve na shkon shumë, tek neve kjo lidhet jashtëzakonisht shumë kjo lloj treshe, kjo figurë ku emri shtis nga një vend tek tjetri. Sigurisht dashuria shumë e madhe e motrës për vllajën, e vllajit për motrën e tjera. Kjo i rinte 9 vjet mimi për të shëruar 9 plagët, e kupton. Por ti këtu ke luftën e Goliatit edhe e Davidit. E Davidi Vockel ishte një bari i vogël etj. Nuk ishte kreshnik si mua, si ky Gjergj Rezalia. Por ndodhi që atë figurë të madhe që ishte, si më thon Goliadhi, që ishte personazh 3 herë më të mëdhej si njerëzit e zakonshëm me hobe. Ky me hobe, ky tjetër me topuz, është një jetë që një çik që fluturon, një gjë që ikën që vërtitet. Cili është plumbi sot? Ë, hobeja moderne, si më thon, ose topuzi modern. Kupton, që sot vret edhe një kalama 2 vjeç, vret, pa dashje me pistolet. Të dikur nuk të vriste njëri, do dili në shesh në luftës, e kupton. Kjo ka ndodhur edhe për në legjendat e tjera, kjo pjesa e, siç është Omeri i ri, po që në vend Omerit, në vend të djalit, e kupton, meqense nuk ishte djal, plaku u shkon vajza, e kupton. Ai gjë që ka ndodhur për çfarë atë filmin kinez Mulan, që ishte një vajzë e cilë ndoni nga fshati dhe u bëj generale, një nga generale më dhe e mbajti të fshehur seksin e vetë, sepse e vrisin, nuk të leonin dhe në fund fare zbulohet, në fund të filmit. Kështu dhe kjo, Omeri, që në vënd të trimave, shko kjo edhe e vrau, si me thënë, bajlozin. Një nga gjërat për shembull që mund ka bërë përshtypje është vdekja e mujit. Vdekja e mujit, këtu, është tamam si vdekja e Mojsiut. Nuk vdesin ta. Muj u tërhoq në shpellë, se tha u shpikën pushtë, tash i ra trimëria, mos s'ka më trimëri. Dhe shkoi në shpellë. Halili kishte vdekur prekosh, që ishte fut në varr. Dhe këta rinin në shpellë, rinin këmbë kryq. Dhe legjendat tona thonë që një në 100 vjet gjallën këta prap, danin prap në botë si ringjallën, si më thonë. Një në 100 vjet trimat e mëdhej. Po kështu ka ndodhur edhe në Bibël me Mojsiun. Mojsiu, kur pa tokat e Izraelit që u afrua gjithë populli i tij, tha, ja ku është
toka, i tha Jeshuas, i tha, vetëm këy kishte mbetur nga brezi i parë, tha shko në hyni atje, unë nuk do hyj, tha unë do të rrihem, unë do vdes këtu. Edhe shkruan për vdekjen e vet. Po kështu si Elia, po këta ngjallën kur i shef Krishti, kur shkon dhe Krishti lutet në mal, i dalin dy figura, figura e Mojsiu dhe figura e Elias. Ky shkoi me tre dishepujt e vet, po atje shkoi vetëm fare, shkon e vetëm gjithmonë, si Odiseu, që gjën më të rrezikshme e bën kur shkon dhe vetëm. E kupton, nuk ishte shok më pasaj. Domthon ti kur shkon diku, ti je vetëm fare. Kur ti pikturon, kur ti shkruan, kur ti lind një fëmijë, ti je vetëm. Domthon, është vetëm, nuk shkon dot me qoftë edhe me një kund tënd të afër, nuk shkon dot më atje. Domthon, është ajo tamam, është ajo pjesa bota e madhe e krimit. Në atë moment ti vdes edhe rinjallësh në të gjitha këto lloj aktesh. Domthon, u thjeshtë e tërhoqja këtë për të thënë që edhe heronjë tanë janë heronjë të cilët vdesin dhe ringjallen, siç ka dhe heronjë të tjerë. Unë të mora vetëm Mojsiun edhe Elian, po ka heronjë të tjerë dhe mitet e tjera që ndodh po njëta gjë. Kthimi i heronjë, dhe themi. Një nga gjërat që mu më bën përshtypje është gjë më e parëndësishme që quhet zogu. Po të qofë zogu në një rol shumë të rëndësishme në legjendat tona. Në mitet e vjetra, thuhet që zogu di këngën e parë të krijimit. Mi po nga që të cicërin, nëse kuptojmë atë këngën e ti. Ai po na tregon se si u krijoi bota, ne nuk e dëgjojmë. Kështu thonë, e kupton. Atë që bënte Shën Francesco që bisedonte me zogjt. Mi po në fakt, ajo edhe ajo nuk ishte vërtet, sepse nuk bisedonte me zogjt. E kupton se do ishte, fare. Ai tha kështu, un po ju them këto gjërat, ju vëzoni mi dëgju, po unë më shkoj me egërsirët e pyllit dhe me zëjtë, se më mirë më dëgjojnë ata. Do më fjalla e këti bëri që njëri të mendoni që kjo shkon dhe vërtet dhe flisten ata. Por zogu është i rëndësishëm dhe ku, për shumë është i rëndësishëm. Për shumë në legjenda tonë, në kemi zogun i cili lejmëron, për shumë kur Halil Garia me të motrën, një vdekur tjetër gjallë fluturon, zogu ishte që tha, ore, fluturon një, po ecën ka një vdekur një gjallë. Vetëm zogu e vurire, asnjëri nuk e vinte re. Dhe ishte edhe nat, vetëm zogu e vurire. Ose kur për shembull vdes Halili dhe varrin e tij e dhunonin, ky i tha çoj një lajm me zogun, me qyqen e kuqe për tek muj. Ose dallëndyshja, kjo është shumë interesante. Ishte dallëndyshja që ja gjeti Doruntinën, do shkoj si lajmë se për këtë Doruntina që të martoj me atë djanin Andej. Pa, ishte dalë ndyshe, a i kishte quar dalë ndyshe, si shkes, si që kemi në këta shkesët që thënë, do pim në një kafe flora, si të kur, e shkone pini në kaj, thërë që qëni mira, ishte kafe mira. Po zoj që të tilë lajmëtarë, ne kemi, donë, ja përdorë, jo më kote kemi atë zogun, që kemi forë herë në kaluar për Shqiponjë, që e zogun me dy koka, që është simbol, do më për, i matë për popullin tonë. Po ka dhe shumë zoj, bje fjallë në mitologjinë e egyptiane, thoti i cili të më i mëndëshuri, a i që sot i shkrimin, gjithmonë në reglifet të tyre pasqyrohet, ose në reglifet të tyre si ibis, do njeriu me kokë zogu, interesant, si fajkua. Po ti jashtu zokë e lajmëtar, për shumë ku shkuan të Argonaut me marrë, si me dhëmë, bashkën e artë, e kuptën në Kolkidë, po kalonin tek Simplegadë, të ishin dy male që përplasëshin me njëri tjetën, edhe këta lishuan zogun fillimisht. Dhe zogun ku shkoj kapi bishtin, edhe këta thanë dona kapi bishtin e Anijes, edhe kaluan. Ose Noea, i cili mbas i mbaroi përmbytja, lëshoi dy zogj, lëshoi të pari në një sorë, një korb, e kuptoni, i cili nuk u kthye në ark, sepse hante kufomat nga përmbytja, dhe në fund fare lëshoi edhe pëllumbin, e kuptoni, i cili solli një degull liri, edhe ky tha që kanë pushuar ujrat, ka dalë toka dhe edhe pemët, si më thonë. Domthonë, ishte lajmëtar, domthonë nuk është një figurë kalimtare, zogu është një figurë e madhe, dhe siç është në mitet e tjera, edhe tek mitet tona, zogu mund ta gjesh shpesh herë, në mënyrë frekuente mund ta gjesh zogu në mitet tona. Tek neve, për shembull, ashtu si thashu që mund të gjesh për shembull gigantët, siç është ky Behuri apo është ky Bajlozi Katalani, ndonjë që kemi neve në ato
që njerëzit thonë katalanisht, katalanës, jetë e tjera, nuk e di. Se nga se buron, po duhet them që tek neve ka po aq gigant, e kupton, aq sa për ta spërkatur, do të thonë, tregimin, siç ka në bota, në gjithë botën mitet janë të mbushura me gigant. E kupton, Prometheu, gigant ishte. Po ishin gigantët heronj civilizue, që civilizuan njeriu në një periud të njerëzimit. Ose Herkuli, ishte gigant, herot civilizuus ishte, nuk ishte me muskuj, ishte dhe me tru, ishte ishkolluar, e kupton se kishte alamet profesorësh, panguja që të fola shpar, gigant, i miri, gigant, po ti ke gigant në hapin e birbës që është nefilim, nefilim në fillim, ishte në gigant, bitë e zotit, le themi, ishte gigant, ke Polifemin, që është me një sy, që është gigant, Goliadhi, që është si më thënë, gigant, titanët, Gilgameshi, do bën, ka figura, është një racë njerëzore e cila është jashtë dimensioneve tona, ku një pjesë është shumë e frikshme, që është shumë e dhunshme, që është shumë instiktive, nësa një pjesë tjetër, si shtash për më të theo, los rolin e civilizuesit, a i që jep një kolpo, natyrës. Përveç gigant ne kemi dhe mujnë e Alilin. Do më kemi në disa dokumenta kur flitet për mujnë e Alilin që ishë dy fish, tre fish për nëse njerësit. Sigurisht ka variantit të ndryshme, e kupton? Por luhet me gigantin, si me thënë. Luhet me këtë qënje e cila nuk është njerëzore, që është përtej, do më në figurës njeriut. Po ti këshu ti këdhe Kuçedra. Neve, dragojnë e kemi për të mirë, dragojnë. Kuçedrën e kemi për të keqe. Kuçedra është e zezë, është ajo që është me shumë koka, që shkon për të vrarë vajza e hënës dhe e diellit. Dhe është nga balladat e para. Vajza e diellit dhe hënës, do të thonë që nuk ishte prej toke, a ishte prej andej, e u dhanë shkoj dhe vrau Kuçedrën me 7 koka, që ishte e këtu. Njësoj si që shkoj bashkë me trimin e vetë, si që bërë dhe Herkuli, që vrau Kuçedrën e Lernës, që i preu kokën dhe ai shoku i vet që kishte marrë me veten, zësi vet ja diqte me pishtar që mos i dinë më se i dinin dy koka, sa i pritej një kokë. Do nuk shkoi vetëm. Jo, vajza e hënës dhe e diellit. Shkoi shoqëruar si shkoi shoqëruar dhe Herkuli, do të ka një lloj paralelizmi, a kupton që mund ta gjesh edhe në vende të tjera. Mostra ke pa fund, e mësuar, do që nga fëminia, për shumë të ke sirenët, janë mostra, janë gjysëm njeri edhe me bishtin e peshku, ose ke centaurët, që është gjysëm njeri edhe trupin e kanë kalë. Centaurët kanë qenë sinonë, centauri Kiron, që ishte profesori Jasoni dhe këto, ishte i ditur, ishte shumë i mëndshur, në mos një ratë shumë i mëndshur, si më thënë, që ka sjellë shumë gjëra këtu, që a i jep njeri u të zakonshëm për ta bërë hero, për ta kultivuar heroin, si më thënë. Ke Cerberin, që është mostër, ai rojtari me tre koka i ferit, ke Hidrën, e kupton që ne kemi Kuçedër, ata kanë Hidrë, ke Shidrën dhe Kariptin, që ishin të tmerrshëm, që kur kalon Dania, Odisesa, ti ata e bën cop-cop, morën janë gati gjithë, e ku i pashin, ishin kafshë të përbindshme. Ti ke Qiklopin, me një sy, ke Meduzën, me flokë gjerprish, do më thënë, historit, bota e të treguar e të njëriu të shmbushur me këto gjëra të cilat nuk janë në ditët e zakonshme, si ke 21 dhjetori të hapun dritaren, tash e shoh një qiklop që po kalon atje. Këto janë këtu, ke trafiku i mendjes njerëzore, ke trafiku i shpirtit njerëzor, e kupton? Mbrojnë diçka ato, mbulojnë diçka, një gjë shumë të rëndësishme, e kupton? Por nuk duhet të dalë shumë nga ti ke shumë larg nga legjendat tona nga. Po ti ke kështu ke edhe gjarprin, që është një figurë lejnë të kneve gjarë shumë i rëndësishmë, është një figurë që në periude e vjetër, i lirë, që nga periude të arketipale. E kuton, ti gjarëpërin të ke legjende e Krapëshnikut, do bënë që gruaja, bilës ku po bisedoja me në emisionin e Mustafa Ananës, bërë një lapsus që thashë motra ishte në Krapëshnikut. Jo, është gruaja ishte në Krapëshnikut, po unë nga nëzitimin dhe nga jo, pasioni madh që kam nga njerë, bëj lapsus, se me thonë dhejtë, harroj nga njerë edhe moshën e kalamajve të mi. Kjo gjarëpri ati, kësa i erdhën tre gjarëpri, po shumë interesante, njërë ishte i bardhë, më fali zi, i pari, i dyti i kuq, i treti i bardhë. Do në kishë i njëra gjarëpri në tjerdi, dhe kjo o preu kokën me grëshërë, se nuk qoje i nga krevatja i shkrete,
se vini natën dhe këto i lëpinin javën. Mi pa te ka një gjë shumë të fort, që kuj kure pa që rasmur, i tha kësaj shëgota, ti mos e meri, jedhën ta dhe më qafta, po ti marto me vlam tim, sa i si mua. I dha lejët shoqit që të martoje me shokën e vetë ngush, me vlamin. E kuton? Dhe kjo, ku përshkonte edhe në dasëm, i tha krushive, a të përshëndete me Jusen Karpashnikun në para se të... Po, me i tha në dhe, shko. Dhe kjo i ndeti ke koka natën, edhe priti gjerëprin, i vrau gjerëprin, dhe pasaj tha, unë jam për ty, tha, unë jam nusja jote, e parë. E kuton? Vlaj tim, tha i, vlami tim do t'ja motrën time. Kuton? Edhe shkëmbeu me motrën dhe ja qëjtë motrën. Shumë interesant, mi më këneve, ka ndodhur tila gjera. Ka ndodhur me shote Galicën. Shote Galica, kur ishte në mal me Azemin, e humi një fmi, shota. E kuton? I vdik një fmi, disa muajsh, i tha Azemin, dhe jo Azem, tha, ti duhet shtosh rasën të adhe, shko dhe me në një gosë atje në shat. E kuton? Dhe këta shkoj dhe u martua. Azemi ka dhe i grua tjetër, do që u trashigua familja e ti. Po prita që ta bësh këtë gjë, nuk është kolaj, ti apësh le e burrit i që shkoj të riprodhohet për rasën e vetë njerëz, ferma dhe me shkët janë egoist, kush të lëty të shkoj pronë e ta përdori tjetëri, dhe temi, ha? Shko sa e fort, shi si koncidon dhe ajo që ishte atere në legjend, ajo ka ndodhë dhe vite më pas këtu tek dhe. Por, Gjarpri, sigurisht, një figurë shumë e rëndësishme, do në mos të zgjasim shumë, se Gjarpri t'je ke që ke, do në mënyrë metaforike t'je ke që ke parajsa, do në që i jep evës mollën, e kupton që e prishi, si me thënë, fisin njerëzor. Në fakt, ajo është raporti seksual që bëri Eva, nuk ishte, ajo mësoi seksin, sepse Adami dhe Eva, duke qenë në fillimin e tyre, nuk ishin të riprodhushëm, se ishin omëgjë, ishin të bërë në laborator, në mënyrë laboratorike, e kupton, ky mësoi se si mund të riprodhosh, në të ishin të vetë mjaftushëm. Nuk është histori e gjatë. Po ti ke Gjarpri me pën, të Zakoatli në fisët mezoamerikane, do në ke Meksikanët, që është Gjarpri me pën, i cilë ishte prindija me madhe. E kupton, dhe vllai vetë ishte gjelos. E kupton? Dhe mori pasqyrë dhe ja tregoi atij, thashë se ai shumë tutje, edhe ai u trondit kur e pa vetë që ishte shumë tut. Po tha, si që un ka qenë shumë tut? Po tha, ai shumë tutje tha. Po si t'ja bëjmë tha, që të bëjmë i bukur. Ja pik te ilaçin këtu. Edhe e deu me verë. Edhe ky shkoi me motrën e vet. E prishi me fjalë. Interesant sa. Don se si koncidon legjenda ato, se si pikojnë, si më thon. Se një mjafton një pikë kallaj edhe saldon dy ekura, nuk të don më shumë. Po pastaj ajo ka ardhur ti gjarpre ke satanan. Kështu thon. Që satana ajo është gjarp, djalli, si më thon djalli i zi. Ose dy gjarprin që hera ja çoi Herkulit kur ishte fëmijë i vogël në djepe dhe ky kapi të dy me dy duar dhe i mbyti dy gjarprin. Këtë bëri dhe motra i sen, këtë gruaja i sen Karpashnikut. Gjarprit që i shkuan ke varri, ke krevati i ti, ke djepja e ti, e djepja e trimit, le themi. E kupton? Do më dhe në këto janë gjera si Laokonti, e kupton? Laokonti që tha, mos e fuzi kalin trojta, se kjo është, kjo do në shkatrojtorën, do një gjarë nga deti, e kupton, si përbindës, e do të ta glabronte, e kupton? Edhe glabroj Laokontin, e kupton, jam mbylli gojnë, si me thënë të vërtetës, do në medjas. Sa se kohë i mbylli gojë. Kështu që në këtë për Gjarprin ka histori pa fund, mund të flasësh pa fund për Gjarprin, por neve kaj na duhet, për shumë neve Gjarprin njerëzit përgjithësi e quajnë si një gjë të rrezikshme, por po të shohësh popujt kinez, që janë popujt të vjetër, ata kanë festa me Gjarprit, me Gjarprin, me dragojnë, si me thënë, nuk është të se kanë ashtë. Për ta mbyllur, le themi. Dhe ajo gjë e cila mund më përshtypje, për shembull janë ngjyrat. Ngjyrat në të gjithë legjendat po thuhet se nuk është zëna një vend. Numrat po, për numrat po. 12 vëllezër thotë ai dhe një motër, 9 plagë. Omeri djali i Mujit mori 12 plagë, qelluan ata. Nuk qelluan 13 plagë apo 15 plagë, 12. E kupton? 7 male kaptuar thoshte ai. 9 plagë ky tjetri, 9 vëllezër ky tjetri, domthon lëvizin me 3-shin, me 6-ën, me 9-ën, me interesant me 12-ën, me 13-ën. Nësa për ngjyrat, ngjyrat është më pak. Domthon sigurisht ka një burim të fshehtë atje, e kupton, po unë nuk po analizojmë edhe më shumë, unë thjesht po treguar domthon ca pikime, bie fjala siç është e zeza, bie fjala. Kjo Gjarprin për shkak kanë qenë të zi. E kanë ngjyrosur me zi. Bajlozin e kanë ngjyrosur me zez. Kuçedën e kanë ngjyrosur me
me zez. Kalin e trimit që shëqëron dhe kalin e barë të vajzës, hënës dhe djelit, e ka me zez për dikotomi, jo sepse ishte i keq. E uto që njëra ishte mashkullt, njëra ishte mashkullt, tjetër ishte femër. Ose gjyrën e kuqe, me ngjyrë të kuqe gjyros një nga gjarprit që erdhën për Hysen Krapështiku, ajo që thash më pak, më pas. Apo qyqja që ngrihet për shembull, si lajmtare dhe i shkon mujit, ishte e kuqe, se varrit të këtij Halilgaris i shkon dhe një kreshto kapedani nga këte nga Serbia. Dhe ç'a bën kë? I gjunde me qenma, i gjunde me topuz, varrit, e pështynte, e shante nga gjitha anët, shkon me 300 veta kë. Përfitoro tash të vrasësh tjetrin që është në varr. Edhe Alili tha, ora dhe as po gjej dot drman, se këto çollë luftojmë. I tha qyqjes, shkoj çike mujë më tregoj çona ose ona shame në rras. Por shan edhe pulat edhe gjelat e fshatit, e shtëpis. Dhe shkon ky mujë atje me ato 30 trimet e vet dhe e vret kreshtë të kabedani me gjitha do 300 e vetë. E kuptan? Dhe shpëtoj varin e Alilit. Ishte qyqja e që lejmëroj. E kuptan? Ose, për shumëll me të bardh. Njëri nga gjaprit e Krapështnikut ishte i bardh. A i fundit që erdi. Ishte i bardh. Që i prekohën kjo gruaja. Orët ishte të bardha. Zanat ishte të bardha. E kuptan? Nuk, si me thënë ajo, pastërti, Tanusha ishte e bardhë, me lërë të bardha, me gushën e bardhë. Të mund të bardhën në ruan për një gjë të pastë, për një gjë të vizhgjë, për një gjë e cila është për te, që nuk i kësaj bote. E këtu për zezën është i asaj bote, nga bota instiktive, do ajo pjesa që del nga pjesa e errët e qenies së njeriu. Po ashtu kali ishte gjergjit është i bardh, kali gjergjit tonë është. Po, janë të bardh, pikërisht pra janë të bardh. False. Po, janë të bardh, jo s'ka gjë, jo normale. Ose të verdh, për shembull zogu është përkatet me të verdh, kupton? Ose ke lugjet e verdha. E kupton? Interesant pse është lugjet e verdha, s'kam kuptuar kur dhe do shta në jetë do mbi rastin lecoj diku ose diku do ta zbërthej atje. Po shumë interesante që ajo e kuqe e zeza dhe e bardha janë ngjyrat primitive, ato tre gjerprit që thash, që edhe maskat afrikane kështu pikturoheshin. Nuk pikturoheshin me blu, me jeshile. Sigurisht, më vonë po, po të partë, ngjyrat arketipale, ishte e bardha, ishte e kuqja edhe e zeza. Njëra këtu, e kuqja në mes, që zëvëndëson të grinë edhe e zeza poshtë. Interesant do mësë si gjithë kjo botë arketipale edhe tek ne fillon edhe shpërthen, si me thënë, edhe spërkat legendat e balladat tona. Tani për të mbyllur fare. Parë dhe ditësh, duke ardhur për në studio, takoj një person i cili më thret, thotë nga Zleka, më dha të njëjtur, ishte ideal njëri, i ndritë që, shumë i interesuar për gjërat, i kulturuar ishte. Më tha, 10 minuta ishim të këmë, nëve, se kemi në përpi kafe nëse pas nëzër, më tha, shiko, tha, kjo Shqipëria jonë ka shumë vlera, kjo vëndion, tha. Po mua më vjen shumë keq që duhet një punë e jeshtë zakonshme për t'i ekspulsuar të vlera, si për që ta duan vëndin tonë. I thashëm, këtë që po më thua, do t'a thejmë intervjistën e parë që të bëj, sepse e thej shumë bukur. A i e tha më bukur se mua, a i tak e qëndisi vetëm një shpreje, do ditë se, unë po e të me fjallët e mija për të kuptuar, do që ta duar që i vëndin tatë, do t'i di që ka dhe ca vlera të rejtje mori të ashtë. Dhe duke arru për studio, thash, po mirë më si është kjo punë. Vërtet, thot, e më vjen shumë ke që duhet me o lodhë. Po italiani nuk lodhe dhe i shumë se i ka në tavolin. E këtën. Francezi nuk lodhe dhe i shumë se i ka në tavolin. Të gjithë popujt, i zi popujt që i ka në një... I ka në tavolin. Kjo që të regove unë, kjo rrugë paralele, neve i kemi të gjitha në tavolin, po duhet shumë mundimi madhë për të ekspozuar, për t'ja u thënë njerëzve, për t'ja u mbush mëndi që pritë se ju vini nga një fis i lartë, ju nuk vini nga një fis i cili s'ka, si me thënë, kurikulumin, si vina vetë. E kupton që ka një fartë të jashtë zakonshme, e kupton sepse këto gjëra që tregova unë, jo më kot nisën për treguar tregimet e moshme dhe të hapja linja paralele, të hapja autostrada për këto. Se aty ka dhe rrugiza, sa dush, e kupton që të bën qef, janë shumë të bukura. Dhe thash, po mi më, prandaj e kuptova unë që mbas viteve 90,
u sulën shumë shqiptar, jo profesionist, që u morën me gjuhën, që u morën me ngjyrën, u morën me flamurin, u morën me shumë, edhe unë një nga ata. E kupton, me etje të madhe për të ekspozuar ato vlerat, për t'i dhënë vetes kuptim. Sidomos dhe ata që kanë ikur jashtë Shqipëria, kanë gjetur Xhevair. Edhe Xhevair kalb kanë gjetur, sa më thuash. E kupton. Por unë kam mendje kaj Xhevairi që gjen. E kupton. Por kjo që ne folëm bash sot, tregimet e moshës shqiptare, apo legjenda dhe ballada shqiptare, janë puro Xhevair. Kto nuk janë kalpe kur. Prandaj guxova ti kisha kështu me sy hapur e për ta shpjeguar mirë dhe gjatë dhe ty të falenderoj që më dhe një kohë të gjatë për ta shpjeguar këtë. Shiko, kam shpjeguar her pas here që mitë, legjenda gjithmonë konsiderohen si prallës, gjëra që përdoren për t'i vënë fëmijët në gjumë. Sigurisht që brenda tyre ka shumë metafora, ka shumë figura letrare. Unë gjithmonë them, janë si gënjeshtrat më dhaje për të zbadhuar rrethin e së vërtetës. Do një e vërtetë, nuk mund të thuhet fat, do t'i vi shumë rrotull, do të mbash atë distancën që tregova për ta ngritur në një nivel të lartë. Siç janë këngët tona popullore ku i thoi ka sy si ulli, përfituro tash të kesh të dashurën tënde aty me sy me dy ulli. Ai ashtu e ngre lart, do gënjen që ta ngrej lart. Dhe legjenda të që kanë bërë, nuk është e vërtetë ajo që njerëzit kanë ditë ta shpjegojnë fenomenin e natyrës, kanë ditë të shpjegojnë aq mirë sa sta pret menja. E kupton? Në ato legjenda të cilat le të themi kuçedra e tjera që unë nuk e di, mund të jetë edhe mostra, mund të jetë edhe gabime laboratorike që mund të jenë bërë ku kanë dalë sishtë ndalinë një fëmijë dy koka, a kanë dalë këtu? A kanë dalë me trupeshku? Na kanë dalë. E kupton, nuk është skandal, njerëzit edhe ndoshta i kanë parë. Por këta pastaj gjithë figurën e brendshme atë errësirën e madhe të shpirtit të tyre kanë futur dorën, kanë nxjerrë një gjë të tmerrshme, janë trembur dhe e kanë lëshuar dhe e kanë treguar. E kupton. Unë mendoj që janë të vërteta të gjitha. Janë ngjarje të vërteta të gjitha. Ajo gjë që kanë ndodhur në Bibël, që ndodhet në Kur'an, që ndodhet ke Rigvedat, që ndodhet ke Upanishadët, ke populli Vu, ke popujt e Veriut, tek legjendat e mëdha greke që quajnë greke, legjendat romake, romake, tek librat kinezëve, të japonezëve. Janë të vërteta të gjitha, pavarësisht se me çfarë veshje janë. Sa i kur të thotë, po pse të gjithë popujt e botës thonë, bitë që e zbritën nga yjet. Ç'ne nga yjet ti? Ç'ne nga yjet ti? Pse i shkon mendja që këta zbritën? Po jo, sepse ylli është i pastër, është nuk është e vërtetë. Është e vërtetë që kanë zbritur nga yjet. Dhe e kanë ngritur stadin e njerëzit në një nivel tjetër. Domthonë, duke marr kuptim nga kjo, them që edhe legjendat, pavarësisht që duket sikur nuk janë të vërtetë, thonë, nuk them që ata punonin ditën dhe natën ishte me kjo, dhe kjo është e vërtetë. Jo. Do të tregoj diçka ai në mjet të saj. Do të punojmë të gjithë nga pak. Do të amërzisim pak atë indritin. Do që të punojmë pa fund për ekspozuar vlerët. Kjo do të filloj që në shkolla. E do të bërë me seriozitet. Do të bërë me seriozitet mirë. Unë nuk po them që njeriu do të duke punuar, ke torno edhe ka mendje ke legjenda. Mos po them atë që. Po njeriu ka disa linje para. Unë dua që duke ditur këto, ti e ke syrin të hapur për të thënë që Peter Vlas edhe unë jam një popull që kam një strukturë të mrekullueshme shpirtërore. Ai që thash në fillim që ai çuni i vogël italian, grek etj. Kur të shohi ai një libër dhe për fat ai do ta thithi me një nga ilustrimet e mia, nuk ka për ta thith nga, do ta lexoj një që ta thithi. Por të paktën ai fillon të kupton që prisa ai shoku vet. Nuk ka një shok që paska doan ka të paktën tregon vetë sa prallë koti. Jo, ka prallë pa të forta sa që ka edhe populli vet, në mos më të forta. Si shumë gjëra që këtu thuhen gabim, si thuhet bie fjala përmes jetës, konsiderohet si një epokë e cila në doan një mizerabilitet, është e vërtetë, në Shqipëri mesjeta ka qenë e ardh. Ka qenë një nga mesjet, një nga periudha më të bukura që kemi pasur ne, qoftë edhe me vendin që kemi pasur rrotull sa për detyri. Do më dhe janë disa të vërteta që njerëzve u duhet të thënë troq, jo për t'i gënyër, po për t'ja quar kokën atje, se bolle kanë përbuzur vëndin e tyre, dhe nuk e kanë përbuzur se janë përbuzës, po thonë s'ka vlerë. Atere duhet me ollot shumë, t'ja tërgosht edhe vlerën,
t'ja varësh edhe gjerdanin këtu që ta ketë, e kupton dhe ta ketë të lloj identiteti. Qa mund të bësh? Vetëm në këtë mënyrë. Duhet të flasësh me pasion siç flas unë, duke bërë dhe gabime, punë madhe se po bëk edhe gabime, duke bërë emisione siç po bën ti, që po mjep gjithë të kohë që unë të flasë, që ke shkuar dhe ke të tjerë dhe e ke bërë, duke në këtë mënyrë dhe esje. Pasaj, ajo duke filluar, fillon e zë vëndë, do në plazmon, po duhet këtë botime, po duhet këtë filma, duhet këtë, duke di, studime, që unë pesoj se bë, do në bas vite në 90, jam bërë pa fund, për neve s'kemi kohë, unë s'kam kohë, unë merë në pikturi një ditë, unë edhe këto që po them nga njerë, them, kam kohë unë që ti them të, po, kam, për vëndin tim kam. Një kohë është, se kur flitë për kohë të më dhaja, të nuk janë kohë 10 vjetë, 20 vjetë, të janë kohë kosmike. Duhet e shumë dha, janë edhe më të mëdhaja se ato librat e historisë që kemi bërë në përshkolla. E kupton? Këto janë kohë të mëdhaja. Ndoshta tregojnë hapin njerëzor të asaj kohë. Unë nuk e di. Ndoshta njerëzve i erdhi keq që ta vrisin një Ismailin, më. Ose i erdhi keq që ta vrisin një Izakun, e thonë, mos e vrit, mos e vrit, jemi një kij atje. E kupton? Jo, ne vetë ka ardhur keq, e kemi vënë atje. Atje. Nuk kemi çfarë shumë kohë ta zbukurojmë ndoshta. Ne kemi na shumë si që është purë, si që nga arë nga të kalume. Ose ndofta instiktivisht neve e kuptojmë që ajo gjë është shumë e rëndësishme, do në po, kur ti do të qosh dhe i në fund atë, do në pa e deformuar, po se mund t'jetë më i vjetër, apo më i ri, nuk t'i ta therë, se edhe unë diturin të kufizuar e kam, nuk se e kam. Do me thëmë, fati një popull i varet e mitit. Edhe më vonë, edhe më pak. Shiko, miti, balladat e gjitha këto që unë tregova janë historia. Për shembull, e ka shumë kollaj të tregoj për historinë e luftës nacionale shkrimtare. E ka pak më të zorshme të tregoj për luftën e Skënderbeut. E ka më të zorshme të tregoj për luftën e Pirës dhe të Teutës. Mund ta ketë fare të zorshme ose të panjohur ato që ka ndodhur shumë kohë më përpara. Po të paktën kjo është historia dhe kjo na vjen si refleks nëpërmjet këtyre balladave. Të paktën ai ka një histori dhe dua të them që ky ka një pasaportë, vendi jon ka një pasaportë shumë të në fund-fundi si gjithë popujt e tjerë. Fund-fundi prandaj insistoj të bëhet libri i shqiptarëve. E kupton? Siç kanë bërë ata Biblën për popullin e tyre, siç kanë bërë Kur'anin për popullin e vet, edhe Vedat për popullin e vet, ne duhet bëjmë, jemi me vornes. Por gjërat i kemi si plur kozmik që na rrethojnë, i kemi afër. Mjafton që ti këta ta ngjeshim, të krijojmë një pikë graviteti dhe të krijojmë planete, të krijojmë një sistem. E kupton me këtë? Se gati i kemi. Gjithë kjo që tregova unë, e kupton, nuk është se po nxjerr, jam nga pleshti. Jam të dukshme. Ka dhe gjëra që jam nga pleshti që dhe ka detaj i vogël mund të them shumë gjëra. E kupton?